Jemi në Cortina. Ku jemi, ku jemi? Në Cortina. Ha, ça bëhet? Pyetja. Si dhe shikoni? Po bëhet një festival ndërkombëtar po, për këto. Mendoj se po. Një festival për skulpturat, që janë shtete të ndryshme të botës. Këto janë nga Finlanda. Kjo është rruga kryesore e xhiros, ha? Po, po, kjo është. Po, jo, po, Këto janë italianët. Që bëjnë këtë këtë budallikun. S'merret vesh çfarë është, pa hajt vare. Ndërsa aty më poshtë janë spanjollët pastaj. Këto janë spanjollët. Edhe këtu është Oleta me Ronaldin edhe me Alvaro. Ja ku jemi, ja. Do marrim në intervistë me me këta kalimtarët. Po ja, të shohim kë mund ndalojmë. Atëherë ju përshëndesim nga Cortina. Siç e shikoni kjo është rruga kryesore. Ja dhe këmbanat që po bien.